Përshëndetje miq të nderuar të televizionit Boyn, mirë se takohemi së bashku në rubriken intervist. Siç mund ta vëreni edhe ju vetë, jemi në një fushë futbolli. Por kësaj herë nuk kemi ardhur për të përcjellur ndonjë ndeshje futbolli, por për një tjetër sport, të cilin unë do e quaja sport ekstrem. Në qoftë se ju mendoni se është ekstrem, do e vlerësoni vetë fal videove të cilat e do i sjellim në këto momente nga një djalë i cili vërtet din të bë mrekulli. Por atë çfarë ai bë, nuk i bën çt gjithë. Ashtu që ai është shumë i veçantë, i talentuar dhe ne shohim se çfarë ai din të bëj dhe më pas të mësojmë më shumë në lidhje me atë çfarë ai bën, të cilin e bën me shumë dashuri. Ti shohim videot dhe kthehemi për të njohur Në cilë me Aleksandrin Vezej. Dhe si të thrasin njerëzit, si të njofin? Tuk i flow. Tuk i flow. Më thuaj, sa vjeç je? Jam 11. Dhe në cilin klas? Në klasën e 6. Në klasën e 6, 11 vjeçar, por shumë i talentuar, shumë fleksibil. Më thuaj, që kur ke filluar që ti të merresh me akrobacion? Kur jam ka 4 vjeç, kam nisur ushtrua në dyshekë, në ato atër. Kur jam bapa këmë i mëllë, kam nisur pa durë, kësë. Përse ke nisë të merresh me këtë sport? Çfarë të ka pëlqyer? Të pëlqen të fluturosh? Të pëlqen të fluturosh. A mund të më tregosh kush e ka zbuluar që ti ke talent për të bërë akrobacion? I shokja, kam jeton në Dvukaj. Edhe jetoni me sa di unë, edhe ai bën po të njëjtën gjë si ti apo jo? Po. Ty të ka pëlqyer jetoni si i bën ato dhe ke filluar edhe ti apo? Po. Mirë, kërcimi jot i parë kur ka qenë ai kërcimi pa duar? Kur jam ka bërë 8 vjeç. 8 vjeç. Çfarë të kanë thënë prindrit, babi dhe mami kur të kanë parë që ti bën diçka ndryshe nga fëmijët e tjerë, sepse nuk mund të bëjnë këtë gjë që bën ti gjithë fëmijët. Janë trembur ata? Janë trembur. Pak, tash janë mësuar mua. Tash janë mësuar me ty. Të përtasin ndonjëherë kur sjellesh shpesh? Ja. Vetëm të përkrahin. Po. Mirë. Çfarë ti din të bësh? Vetëm salto, sjellje apo edhe diçka tjetër? Vetëm salto. Kush është kujdestari jot në shkollë? Viktor Gjokaj. Më përpara ke pas mësues apo mësuese? Alen Gjokaj. Dhe çfarë të kanë thënë ato? Të kanë parë se çfarë ti din të bësh? Jan friksuar se nga ndjamë bë. Jan friksuar, po shokët dhe shoqet e klasës. Ja u duk interesant. Interesant, ke bërë ndonjëherë në shkollë? Po, ka herë. Ka një herë. Kur ka qenë ai momenti më i vështirë për ty? Ke pasur mbas ndonjëherë që je rrëzu, ke vrarë dorën apo këmbën? Po, ka herë kur ja kam nisur mësuesat. Në fillim apo jo? Kurse tani a ndodh ndonjëherë? Po, edhe tash ka herë. Ka herë, por shumicën e kohëve nuk ndodh, ëh? Ku stërvitesh ti? Në stadion. Vjen këtu sa herë në javë apo sa herë në muaj? 4 herë në javë ajo është. Përveç se ushtron në stadion, ushtron edhe diku tjetër? Edhe në shtëpi. Edhe tek shtëpia. Mirë, ti the që mami e babi nuk thojnë gjë, të suportojnë, thojnë bravo, të lumt. Ti do vazhdosh të merresh me këtë sport apo do kyçesh edhe ndonjë tjetër sport? Do të vazhdoj me këtë sport. Pse? Se si e shikon ti të ardhmen tënde? Ku don ti që të shkosh me këtë sport? Çfarë dëshiron të bësh në të ardhmen? Si solo flow. Pse? Pse e kanë qive bërë salto saj? Ke qef të bërë salto. Të kanë parë njerëzit të tjerë përveç se në shkollë dhe familjare duke bërë salto? Shokët e ato. Shokët. Këtu kur vjen në stadium, shoh që ka dhe djemë tjerë që vinë të ushtrojnë futbol. Kur ty të shofin duke bërë salto, qëfar thojnë ata? Vinë atë, alë e bërë. Edhe një, edhe një. Sa salto mund ti të bësh pa ndalur? Rekordin e kam 15. Rekordin 15. Sot, sa salto do na bësh? 10. 10. Përse? Sepse sot nuk je në disponim, o? Pak sa i sëmur, por do mundosht i bësh 10 salto. Ke shkuar në base edhe diku tjetër për të prezentuar talentin tënd? Në Drejt e CG. Në Radio Televizion në Malit Zi. Di që ti ke Facebook, Instagramin faktikisht tënd, dhe aty poston video, po?
sa klikime ke në video tua dhe çfarë thon njerëzit që ty të shohin duke bër salto dhe duke bër këto ekzibicione? Klikime kam 2000 ose. Në videon tënde. Po sa shok të përcjellin në Instagram? Ke shumë? Po. Ke shumë. Të gjithë thojnë bravo, të lumt, ato dikush mos bë se do vrahesh. Mësuesi vetëm. Vetëm mësuesi. Mirë, unë dua që di edhe nga ti do hedhësh mbas edhe nga ura, siç është hedhur jetoni, ke menduar që në të ardhmen kur të rritesh ti bësh edhe ato hedhje, ato kërcime? Po. Të pëlqejnë edhe ato? Po biciklizmi, ndonjë tjetër sport? Ja. Ja, vetëm ky sport ty të pëlqen. Po. Çfarë do të sugjeroje shokëve? Ke dëshirë që edhe ndonjë shok i joti të merret me këtë sport? Kishe pas qef? Po, Adrian Lezone kam. Edhe ai merret me këtë sport. Ushtroni së bashku ndonjëherë? Ja. Jo, por gjithkush veçmas. Mirë. Atëherë neve do donim të shikonim edhe disa salto të tjera që ti do i bësh. Do na i tregosh? Po. Faleminderit. Thank you.